Dikur konsideroheshin individ problematik, njerëz me fiksime, ndërsa sot ka një emër të ndërkombëtarizuar, stalker. Ata përndjekin, persekutojnë, bullizojnë dhe shpesh terrorizojnë personin tek i cili janë fiksuar. Pa marr as pak parasysh se nuk ka asnjë interes për ta dhe mbi të gjitha. Pa marr parasysh pasojat e veprimeve të tyre, që nga njëherë ka përcin çdo limit njerëzor. Historia ka nisur para 4 vitesh në aplikacionin e Snapit, si çdo çun, prano boftesa dhe në unë gjithë më bjeti më këtë personin. Kishte foto si çdo person tjetër, duke marr shkas nga fotot më pëlqyen. Më bjeti po na shkohet mirë. Arditja ather 25 vjeçar, një lloj si shumë bashkëmoshatar të tij, kalonte orët e natës duke komunikuar në rrjetet sociale me vajza të së njëjtës mosh. Në një nga këto biseda ai njihet me një vajzë e cila nga fotot e publikuara e tërheq më një herë. Si quaj personin në foto? Ka dhënë disa emra. Dezi, emri original që është Denisa, nuk ma ka thënë. Kishe folur ndonjëherë në kamera me vajzën që të prezantoi jo, në foto? Jo. Kam dëntuar disa herë, por kamerë nuk ka hapa jo. Edhe në qovë sa hapë dhe për shemë, do të aplikon të pamjen. Për të fol me zë, kemi fol. Pavarësisht bisedave që ty të rinë të bënin çdo natë, vajza nuk pranon të shfaqe asnjëherë të vetme. Në fakt asgjë për të çuditur, apo për të dyshuar në një botë ku më mjera vajza shantazhohen, pikërisht për shkak të pakujdesive të tilla. Duke e mirë kuptuar në hezitimin e saj, Arditi vendos që ta takoj dhe ajo tregohet me një herë gatshme. Takimi ka qenë në kamës, shfaqet ky personi që nuk ishte në fotot që unë kam shkëmby me vajzën në përmjet Snapit. Pra, të ishte prezentuar si një person tjetër? Po, me emra tjetër, mosh tjetër, në çdo gjë ka qenë gënjeshtër. Në momentin që kjo ka ardhë, shof personin real, unë shtanga. Pak rëndësi ka fakti nëse ishte më e bukur apo më e shumtuar se ajo që shfaqet në fotot e publikuara. Vajza që takoj nuk ishte ajo që kishte pretenduar. Pra e kishte gënjur që nga dita e parë njohjes. Deri diku ja bëra të qartë që s'kemi punë më bashkë sepse kjo doli mashtruese, dhe thjesht i kërkova zbresi nga makina. Për 5 minuta biseda jo doli nga makina. Çfarë diskutuat aty? Po kërkova deri diku llogari për faktin që ka nisë tjera foto dhe tjetër person doli. Gjatë kohës që kemi biseduar, nuk është se unë i kam shprehur asaj ndonjë dashuri ose i kam premtuar asaj ndonjëtar me bashkë me njërin tjetrin. Edhe takimi ka qenë thjesht prezantim. Edhe këtu ishte mbyllja e takimit parë. Kalon një muaj nga i takim dhe kur dukej se gjithçka ishte mbyllur aty dhe jeta për secilin do të vazhdonte normalisht, Arditit i vjen një mesazh në telefon. Hajde më takos, unë do vras veten. Iriu trembet duke menduar se mund të bëj shkak ndonjë tragjedie, prandaj nxiton që ta takoj për ta qetësuar. Sa fut makinë, tenton mbirin shpull. Nuk i ktheva dorë, nuk e ofendova. Lëviza nga ku e mora. Mbas 10 metrash hap kraun dhe i them zbrezi nga makina. Në këtë moment ajo, domethënë, çmendet. Në një moment që unë bëj të eci me makinë, kjo mblokon timonin gati sa edhe nuk bëj aksident. Dy të rinjtë qëndrojnë për një orë në makinë, mes insistimit të vajzës për t'u pranuar me çdo kusht dhe refuzimit të vazhdueshëm të djalit. Mas një ajo ore që e mbajta makinë, një diskutime ndryshme, edhe i kërkoj çfarë do ti që t'igësh. Okej, tha du t'puth. Unë nuk pranoj mbuz, edhe i tham midis vajzës dhe buzës. Mbas disa minuta e lej që të mputi pak. Doli nga makina dhe i ka qenë moment i fundit që unë e kam patë. Në fakt, ky moment do të ishte edhe piknisja një trazimi shpirtëror për Arditjen. Ai do të duhej të përballej me fiksimin e vajzës stalker e cila nuk ndalej as pak pavarësisht indiferencës së të riut. Mesazhe ditë për ditë, nga 50 telefonata, 60 telefonata, mesazhe po ashtu si në WhatsApp me numra ndryshëm, mesazhe dhe telefonata në Instagram. Thjesht ditë që kam emrin Ardit, rrin në Tiranë, boj X punë, kaq kanë qenë dhënat asaj, që ditë për mu, shante dhe bote dhe diku fakt kryer që ne duhet të lidhemi bashkë, ajo nuk do hiqte dorë, unë nuk do shpëtoja asherë nga ajo. Kishte raste për shembull që rrite i javë, dy javë, nuk shunte ose nuk merrte fare në telefon, pastaj niste avazi nga fillimi. Këto mesazhe janë një pjesë fare e vogël e një arsenali sharjesh dhe kërcënimesh që për 4 vite me radh kanë ngarkuar plot celularin e të riut, të cilit fatmirësisht i dinte vetëm emrin dhe asnjë të dhënë tjetër më shumë. Po për zotin me ty vetëm hotel, edhe ti ke më mbrojtë atë zonë mu, atëherë të i fshiu fotot. Po ti ishe me pranu këtë kushtin, ok, që ose zdo të pëj më këtë që sa kam bërë. Por një ditë këmkule e saj do të shpërblej. Denisa në përmjet Instagramit gjeti rastisht çunin e xhaxhit. Siç mashtroi mua, mashtroi edhe kët. Kthi u prezantu si e dashuria ime, që unë e kam tradhuk, që unë i kam bë blok saj, që unë e kam dhunuk, e kam mashtruk. Edhe ky e hongri lojën e Denisës. Çfarë ishte? Gjithçka, lidhje familjare që ajo nuk i dinte për mua.
Dhe këtu do të vinte rradha e familjarëve të 25 vjeçarit, të cilët u vënë të gjithë në shënjestrën e Denisës. Një bullizëm pa limite, duke mos kursyer asnjë person, përfshi dhe fëmijët. Nga ky moment ishte fut në rrjetet sociale dhe kishte marr foto nga më të ndryshmet, si të mia, si të motrës time, me fëmijët vogël, me burrin e vet. Vazhdoi pastaj postimet me çara nëpër rrjetet sociale derisa u bën shumë të bezdishme. Një ditë në dark, më vinë dy ftesa nga dy adresa në Facebook, që janë adresa gocash, me të njëjtin emër që u ndryshua për një kohë shumë të shkurtër. Më erdhi edhe në Instagram. Të nesërmen nga Dreka, më hapet një adresë në TikTok që ishte me emër mbi emër edhe me fjalë vulgare nga mbrapa. Të njëjta gjëra u hapën edhe në Instagram dhe i bënim follow friendsave të mi. Në dark më vjen një mesazh ku thonte motor Erdit. Aty kuptova që nga një person që ka problem me tim vlla. Fillimisht e motra qëndron në heshtje duke preferuar të mos përfshirë vllain në këtë situatë, me shpresën se gjithçka do të mbyllej aty. Të nesërmen vijonin prap mesazhet dhe adresat të tjera që të hapeshin në emrin tim me fjalë vulgare. Mbase nuk ishte frika për veten time, po ishte frika për fëmijët, sepse mua më hapeshin adresa ku postohesha unë dhe çuni im 3 vjeç me fjalë nga më të ndyrat dhe me këngë nga më banalet. Kishte postuar fotot me çame nga më të ndryshmet, me çdo lloj foto nga më të ndryshmet, si fotot e mia, fotot e çunit xhaxhit, fotot e tezave, hallave, persona të tjerë që s'kan lidhje fare me mua, që as nuk i njoh. Fillova realisht të shqetësohesha. Në këtë pikë, e shqetësuar me atë që po ndodhte, ajo vendos më në fund të flas me vëllain, dhe ky i fundit e kupton menjëherë se për çfarë bëi fjalë. Mu merr motra në telefon, që ishte tërsisht e shqetësuar. Dhe i them, kshu pa më ndodh. Aty më thot që shiko, është kjo gjë. Rri e qet, nuk kam çfarë të bëj sepse kam 3-4 vite që ka ndodhur ky muhabet. Kishte raste që postonte foto fema ndryshme me numrin tim. Meshin çuna ndryshëm telefon se sigur jam për takime sekrete, si shkruante kjo nëpër këto foto ose qendra masazhi. Kan ardhur lloj ofendimesh që një person normal, jo, po edhe një person Meta nuk i bën ato lloj ofendimesh, që unë s'mund t'i përmend tu. Unë nuk kam reaguar fare kundra çareve, ofendimeve ose veprimeve të vajzës. Jam mundu me të mira dhe me të buta që ajo të kuptoj që unë kam rrugën tim, ajo rrugën e vet. Duke parë se situata vetëm përkeqësohej dhe vajza bullizuese vetëm sa e shtonte dozën e denigrimit, motër e vëllait denoncoi në polici. Situata shkoi në atë pikë saqë nuk përballohesh më, sidomos pak nga ana e motrës. Motra e para boni denoncimin polici. Sepse e gjitha më të arsyeshme që të jetë shteti dhe ligji ai që vepron, sesa unë të bëj të njëjtën gjë si ajo vajza. Në momentin që neve i morëm numrin e telefonit, ja dërguam policisë, e morën në telefon, i that lutem paraqitesh, nuk u paraqit. Po madje filloi të kërcënonte policin dhe mori si loj, nuk e besonte që e kishte marr policia, po besonte që ishte loj dhe këmbëngulte që ishte loj. Duke parë që askush nuk po e lëvizte as gishtin për t'i dhënë fund maktit që kishte përfshirë një familje të tërë, për shkak të veprimeve as pak normale të një vajze të re, motra i drejtoi edhe një herë dyerve të policisë. Policia ta lëmë një dorë kohës, ndoshta ish dorë vajza. Polici e merr në telefon vajzën dhe kontakton. Dhe vajza vazhdonte me shamet e ofendimet më të ndryshme kundrejt oficerit policisë. Ti kur s'nje e pas instancat ligjore, atyre unë qka mund pretendoj për sigurin time, për sigurin e kalamajve të mi? Ti shikërkoj vajzës që vajzat vazhdoj me jetën e vetë më halët që ka, unë vazhdoj me jetën time, unë du që mos meret më me mu dhe me familjen time. Në këto kushte, ku një vajzë 25 vjeçari çdo kontrolli, shantazhon dhe denigron një nën të re dhe fëmijën e saj vetëm 3 vjeç, duke mos pyetur as pak për denoncimet e vazhdueshme në polici, mendojmë t'i bëjmë vetë një vizitë për të kuptuar situatën e saj. Për këtë, udhëtojmë bashkë me Arditin drejt Peshkopisë, qytetit ku jeton Denisa. Vajza duke tepër e lumtur që po ritakon fiksimin e saj, dhe duke harruar gjithçfarë i ka punuar në këto vite, nis të bëj biseda normale të një çifti që mund të ketë patur ndonjë zëm kalimtare e papasoja. Çfarë ke bëu? Kam dëgjuar këtë. Çfarë ke bëu? Ah, po të lërë, sa është, për e cigare. Po të lërë, ha? Që më të lërë, ha? Që më të lërë, më të lërë, slime, që pare? Po të e në të jatë. A i ke pëshi fotë të pakëtën? Jo. Sa? Ti di njerë, se ka rrëjnë, ba. E djeqin e rrëjtë peshë. 34, ka në i dëmë piqë. Që e bota.
portokalle. Po nuk funksionon çdo gjë me dhunë. Ka fshtri me zot. Po me atër me zot. Po ardi, them diçka. E dia që do ktheshe. Ndërsa Iriu përpiqet të diskutojë për fotot denigruese që Denisa ka hedhur në rrjetet sociale, kjo e fundit ka të tjera ide në kokë. Ço të bëjmë me këtë? Do plasim me vojë, urri. Pse ke postu fotot e motrës time me çame? Që ka qenë dhe i bebe aty. Po s'është e drejta. Pse ti fiksu i rob me i rob tjetër, siç ke bën me mua? Është sa të marr zotin për mua aty atë, por tash më ti do më vet personalisht. Ja. Ato që të thonë. Po zona, pshi foto ti që të thonë. Po të se vetë po etunë, pse ti fshin? Ti të përzi, ti të macaron nerva. A ke më pyetje? Duke qartë se gjëja e fundit që shqetëson këtë vajzë janë fotot e shpërndara të një nëne të re dhe të fëmijës së saj 3 vjeçar. Ajo i shmang lutjet e djalit me cinizëm dhe pa utrazuar as pak për pasojat që ka shkaktuar. Ç'do më bëj? Edi. Shumë. Ti të më detyron ta lësh kontrollin prapë. Qire telefonin, shi ato fotot, është diskutoj. Ato fotot nuk shkujen vetëm në gjithë në përfundim dash, të ahonson edhe nuk flasht ma. Të dizë, të dizë, rrë. A dhe të povi? Ja. Lur, ta. Po zote njo, po ik të shishit. Tri mirë. Po? Po di fshish fotot? Jo. Ska shans. E dhe zoti të zbrisje në tokë, a di nuk ja fshish fotot. Sa? Zoti ndoshta jo, por me që ne jemi aty pranë, le të provojmë ta bindim të heqë dorë nga kjo marrëzi. Denisa, si e? Si kalon? Unë jam Jonida Mutja, po, gazetare nga Tirana. Por çfarë je sot këtu me Arditjen? Diskutojmë gjërat tona personale. Kush janë gjërat tuaja personale? Se ca debate që kemi pas me njëri tjetrin edhe kaq. Ti ke familje? Po. Po Arditje? Se di. Se di, jo ti e di shumë mirë, por aq ku sa merresh me familjen e Arditit nga mëngjesi deri në darkë. Me mbesën apo nipin e Arditit, me motrën e Arditit, me kunatin e Arditit, me djalin e xhaxhait Arditit. Si të vjen ty? Apo tek familja e tjetrit nuk të bën përshtypje. Sa vjeç je? 26. Je prezantuar me identitet tjetër. Nuk është problemi kë? Nuk fillon problemi nga këtu sipas teje? Sa herë ke takuar atë zotrin? 2 herë. Thjesht kam pas një takim edhe dytën edhe i kam shpreh që kam pas simpati, edhe kam këmbgut për atë që dua, kupton? Të të doj me zor. Jo, të më doj, po të pak do më jap një mundësi që ta njoh. Pavarësisht se Arditi ka qenë i qartë që në nisje që nuk ka asnjë interes për ta njohur dhe për të krijuar një raport me vajzën. Ajo, edhe për para kameras, insiston për t'u afruar me të. Po nuk do tjetri. Pra ndajem të ku dhe unë sot me të, që t'a provoj dhe i herë, që ofse nuk e bynë se cilin rrugët vetë. Nuk të intereson fare domi psikologjike dhe shqetësimi që i këtë rruguar në familje një personi? Ofendime të jos, ndoshtë të nga nerva t'u ja kam thonë edhe ma ka këtu njët, po prapë se prapë për mund ka ndiku shumë këshu. Si? Më ka ofendu mu personalisht për pamin fizike, për gjitha. Si mund të nxjerrësh një fëmijë, një familje tjetër? Ndoshtë e gjeta mënyrën se mund të kthehet që bëjmë të një takim. Duke i bërë këtë formë presioni. Po, normal. Pra, i denigron familjen, motrën dhe nipin 3 vjeçar për ta bindur që të lidhet me të. Një fantazi të tillë se kishin parë as në telenovela. Kurse si nuk mund ta çosh në përmend që një vajzë që pretendon se ty të don, një vajzë që pretendohet që ka simpati për ty, do sillet në mënyrë arrogante, në mënyrë denigruese dhe me ato fjalor që ti ke. Kjo i ka pas qarta fjalët e mia. Unë ka që dhe në thjesht mlejtë qëtë. Nuk është problemi tek raporti i jot me Arditjen. Problemi është tek cënimi i të drejtave të imazhit të dikujt tjetër. S'mund t'i përdorësh dhe t'i kish përdorësh. Ajo formë që ti ke zgjedhur aty të përdorësh, quhet denigrim. Pas këtyre fjalëve, Denisa reflekton dhe më në fund vendos të fshi fotot me të cilat ka shqetësuar një familje të tërë. Jo, unë po fshi fotot. Thjesht njerëzve i ulon zotin edhe kaq. Nuk dua që një vajz për herë të parë tek ne të bëjë të tilla sjellje. Ke nevojë për diçka? Të duhet gjë nga ana sociale të të ndihmoj? Jo, faleminderit. Ke nevojë për këshillim psikologjik? Jo. Po ta them edhe një herë, nëse ke nevojë për ndonjë suport, numrin e redaksisë tonë ke të hapur dhe do të suportojmë, do të të ndihmojmë. Por jo duke cënuar jetën e të tjerëve dhe privatësinë e të tjerëve. Unë i kam lënë zotin, po nuk e fali për këtë surprizë që më ka bërë. Në të vërtetë, Denisa nuk fali vetëm Arditin, por edhe ne. Disa orë pas kësaj interviste, ajo na përshëndet me një buqet mesazhesh zanore, tepër elegante. Jona jeti. Jona jam, më thuaj Denis, çfarë problemi ke? Nuk dhe lo me kash këtë mua të tërë. Jëtë vje piranjët. Pas kallës përshka qeni me zokin në tokë. Si më të edhe policinë, sa e kam shetë hesha e pra që të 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 të